Godina Peskatëshe, e cila është ndërtuar në oborrin e Fakultetit Ekonomik 6 vite më parë në kryeqytet, prej ditës së sotme nuk është më. Në orën 14 u bë shembja e godinës me tritol përmes një shpërthimi të kontrolluar nga Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit, ndërsa forcat e gjenjes të ushtrisë vendosën lëndën eksplozive në të gjitha kolonat mbajtëse të ndërthesës. Specialistët e ushtrisë pohojnë se në trupin e objektit u hapën mbi 300 vrima, ku u vendosë rreth 20 kg lëndë eksplozivi C4. Qarkullimi për automjetet u bllokua për rreth 20 minuta në rrugën Elbasanit, ndërsa disa dyqane dhe një pjesë e godinës së Fakultetit Ekonomik patën dëme të lehta materiale, por nuk pati persona të lënduar. Më njëherë pas shembjes së objektit ka reaguar Universiteti i Tiranës, i cili thekson se janë dashur 14 vite betejë ligjore, kundërshtime dhe protesta nga studentët që më në fund obori Fakultetit Ekonomik të çlirohet. I menjëhershëm ka qenë edhe reagimi i Partisë Demokratike ku përmes deputetit Gerti Bogdani e ka cilësuar këtë akt shpërdorim të parave publike, duke akuzuar kryeministrin Rama, aso kohë e kryetar bashkie që në 2004 ka dhënë këtë leje ndërtimi. Dje si kryebashkiak, Edi Rama dha lejen e ndërtimit. Sot si kryeministër, pasi dëmshpërbleu me paratë e qytetarëve dhe përsëri pasi përdori paratë e qytetarëve për të vendosur tritolin, shpërtheu dhe hodhi në tokë ndërtesën. Ja ku është leja e ndërtimit e firmosur nga vetë Edi Rama. Viti 2004. Kush do ta pastroj sot këtë katrahur? Kush do të mbaj përgjegjësi për këtë dëm të lejuar, për këto paratë shpenzuara, për këto lekë të qytetarëve shqiptar me cilat u dëmshpërblyen? Për një pronë që është lejuar të zhvillohet, është lejuar të ndërtohet nga Edi Rama, por sot për një pronë që është mbushur mendja të shkatërrohet nga Edi Rama. Më herët në të njëjtën linjë ka qenë edhe Bashkia e Tiranës, ku sipas saj shembja e godinës është bërë në kundërshtim me ligjin. Ky është objekti i dytë që prishet në harkun kohor të një viti në zonën për rreth Fakultetit Ekonomik.